Sa prej këtyre njojeve? Zakonisht nuk rri pasiv. Momentalisht rrjetet sociale nuk jem të i përdur si ma herë shkoku i angazhime, po e kam një kanal në YouTube. Aty publikoj gjona që mendoj se i konsideroj që mundet, së të publikoj mundet mja dhon hakin, apo din. Aty publikoj ku pas ku shkrime, arritje, publikoj instrumentale, muzikuar, shka do që dikuj mundet me hynë punë, me mësu edhe kanë gratis, i pagës ma të dhimbshme, ma të rona. Psikologjia në mësën me konë gjithmonë pozitiv. Ta shko përmena ma herë për shemë dali përdrimin. Ta shjeta ati rasti që e ka pas, ka kriju shkrime shumë, poezi shumë të rona. Do me thonë dhimje në vetë e ka transmitu të gjithë. Tash, normalisht dhimja atini dhe lëm për dhim tjera, po edhe në kom pas për shemë dhe raste që jëmë shgëny një jetë edhe e ki shprejnë varë. E kom shprejnë varë, me gjithë se psikologjia gjithmonë na mësën për me qenë pozitiv, si që i kom pasun, nëse sfida që i kom pasun, të mos i kera ta. Sepse jeta është, e dim që jeta është me plët papritna, jeta është sfilice, dhe një mënu një farmënyrë me dhanë këshilla pozitive. Ju faleminderit përzemërsisht për mundësinë. Ju dëshiroj edhe juve suksese, punë të marë, mbarësi, nder dhe respekt. Faleminderit. Ndahemi këtu bashkë, kemi zhvilluar për disa minuta bisedën me Fejz Demiri, një krijues i ri nga Gjakova.